çuk ndëruajë sekretari pari Komiteti Qendror Partisë Punës së Shqipërisë ndan raportin mbi reprimtarinë e Komitetit Qendror Partisë. Të dashur shokë dhe shoqe, me një ndjenjë krenarie të ligjshme komunistët dhe I gjithë populli shqiptar e kanë drejtuar zëmërën dhe vëmendjen e tyre te Kongresi I 4 I Partisë Punës Shqipërisë, I cili po fillon sot punimet e tij. Ky kongres është një ngjarje tjetër me rëndësi të madhe në historinë e lavdishme të partisë sonë heroike dhe të popullit tonë të mrekullueshëm, sepse ky kongres do të diskutojë dhe do të aprovojë direktivat e planit të 3-5 vjeçar të zhvillimit të mëtejshëm të ekonomisë dhe të kulturës, do të qelë rrugë të reja dhe perspektiva akoma më të begatshme për popullin tonë dhe do të aforcoj më shumë atë dhe unë tonë të dashur socialist. Republika Popullore e Shqipërisë është bërë një faktor paqe dhe përparimi në zonën e Ballkanit dhe të Adriatikut. Pas kyre gjallë e përsisë sistemi socialist bia të kapitalist, pengese sigur për planet agresive të imperializmit amerikan në këtë pjesë të botës. Armijtë e partisë dhe popullit tonë, imperialistët dhe revizionistët, na kanë halë në sy dhe na urejnë. Ata kanë halë në sy pozitën strategjike të vendit tonë dhe pasurit e ti të mëdha. Ata tërbojnë kur shohun se brënda në prapavijat e tyre një vendi vogër dhe një popull heroik lëfton me heroizm dhe me këmëngullje për të mbrojtur lirinë në pavarësinë e tij dhe ndërton me sukses socializmin. Ata e gërsojnë nga realizimet madhështore të arritura nga populli ynë në nërheqjen e partisë dhe qeverisë të gjitha fushat. Nga patriotizmi flakët, nga dërgjegja e lartë politike, nga dishmëria dhe vengjilenca revolucionare popullit tonë, nga via e paprekur marxiste-leniniste partisonë, e cila për mbrojtjen e marxizmë-leninizmit, për mbrojtjen e çështjes popullit socializmit, nuk ka nguruar dhe nuk do të nguroj asnjëherë, pa marë parasysh çdo sakrificë të përballojë edhe të thyej me sukses të gjitha stuitë, qofshin këto nga më të fuqishmet edhe më të egra. Unë mund t'i deklaroj kongresit, popullit, partisë, se këto dy fuqi fqinje, Jugoslavia dhe Greqia, në bashkëpunim me disa trasarë shqiptarë, brenda vendit, dhe të ratisë në Jugoslavi, dhe në koordinim me flotën e gjashtë amerikane në mesre, kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likvidoni Republikën Popullore e Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoj, funde këllu! Komplotistët dhe faktet janë në duar e drejtësisë popullore tashi. Ki komploti u rrëjër dështoj se partia jonë eroike, se populli ynë, se ushtëria jonë e lavdishme dhe arma e sigurimit shtetit, ishin roje vigilente, sikur do herët të mbrojtën e atë thellë të popullit partisë.